Policia arreston 5 persona dhe sqaron se si nisi konflikti në spitalin e Fierit. 5 persona kanë përfunduar në prangat e policisë së Fierit pas konfliktit mbrëmjen e shkuar, i cili degeneroi në përdorimin edhe të armëve të zjarrit. Policia ka sqaruar se ka arrestuar dhe personin që i mori armën punonjësit policisë dhe qëlloi ndaj një shtetasi, pas sqaruar konkretisht se kush është ai. Njoftimi policisë. Policia e Fierit vënë në pranga 5 persona në lidhje me konfliktin në Levant të Fierit. Arrestohet personi që plagosi me armën e punonjësit të policisë një shtetas në urgjencën e spitalit Fier. Në vijim të veprimeve të kryera nga grupi posaçëm hetimor për sqarimin e rrethanave të ngjarjes, dokumentimin dhe vënien përpara përgjegjësisë ligjore të personave përgjegjës për ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e djeshme në Levan dhe më pas në urgjencën e spitalit Fier, u bë arrestimi në flagrancë shtetasve DB 21 vjeç, GB 22 vjeç, të dy banues në Levan Fier për veprat penale vrasje me dashje mbetur në tentativë, goditje për shkak të detyrës të punonjësit të rendit publik. Nga veprimet e para hetimore rezultoi se shtetasi DB dyshohet se është autori plagosjes me armë zjarri, i cili është kapur dhe arrestuar në orët e para të mëngjesit të sotëm. Gjithashtu u bë arrestimi për veprat penale, vrasje me dashje mbetur në tentativë, mbajtje pa leje armëve të ftohta i shtetasve AZH 51 vjeç banues në Ferras, EK 32 vjeç banues në Vlorë, AZH 22 vjeç banues në Ferras Fier. Nga veprimet e para hetimore rezulton se konflikti ka nisur për motive banale në një lokal. Në cilësinë e provës materiale u bë sekuestrimi një arme gjahu, dy mjeteve prerës dhe tre automjeteve. Në drejtimin e prokurorisë vijon puna për dokumentimin e plotë të kësaj ngjarje.